Në rreth 2 javë, rreth 1000 vajza të moshës 13 vjeç kanë marrë vaksinën kundër virusit të papilomës humane. Në një takim me nxënës, prindër dhe mësues në shkollën Kosova në Tiranë, ministri e shëndetësisë dhe specialist të shëndetit publik kanë folur për rëndësinë e vaksinës që parandalon kancerin e qafës së mitrës. Nga 13.000 deri 15.000 vajza çdo vit do imunizohen. Pra do fitojnë imunitet kundër këtij virusi të rrezikshëm. Dhe do kenë më shumë garanci që e nesërmja e tyre do tjetë shumë më e mirë sepse ato do të gëzojnë shëndet dhe nuk do të preken nga ky virus i rrezikshëm që shkakton kancerin e qafës së mitrës, por shkakton edhe disa probleme të tjera, të cilat janë afektojnë organet riprodhuese. Pas përfshirjes së testit diagnostikues për HPV-n në qendrat shëndetësore, Ministria e Shëndetësisë futi në kalendarin kombëtar dhe vaksinën kundër këtij virusi. Dozat po i marrin vajzat e lindura në vitin 2009. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.